Ata të gjithë i kthyen pjesën e kurizit liderit e atërshëm Basha, ashtu ka qenë dhe Zoti Saljani. Saljani ka qenë një nga oponendet më të fortë të foltores, kjo duhet patur parasysh, dhe kjo mbrojtje që po i bëjnë këta tani, që aq më tepër që po i thoshin sot, ne i thamë të ngujohet, këta përsëri e çonin në rrugë të gabuar pse? Saljani, sepse aty ka një vendim gjykatë. Në momentin që ti të vinë të thonë paraqitu ose shko vetë ose të gjesh të vinë aty poshtë për të ndaluar, për të shoqëruar e tjera tjera, sepse ka një vendim gjykate dhe ky nuk paraqitet, atëherë i bie që kemi procedim penal për mos respektim të vendimit gjykatës. Pra është një lloj si rasti Berisha. Pra i bie një dënim akoma, po pra i bie një dënim, i hapet një procedim tjetër. Kështu që kjo është prapë një mënyrë dashakesi. Mbi vendimin e gjykatës nuk e kundërshton dot askush. Për mendimin tim, ai ka zgjidhur rrugën e duhur që të vej të shkoj në drejtorinë e policisë Tiranës dhe të vetorzohet. Unë i kësaj linje isha dhe këtu ngelem. Tani, të flasim të dosje. Dosje është pjesa kryesore. Dosje është pjesa kryesore. Në qoftë se ajo dosje që është menduar që sipas të gjithë pretendimeve të Zotit Saljani, që thotë është dosje manipuluar, ka ekspertët kanë manipuluar, pjesa e aktit e ekspertimit ka qenë e manipuluar, janë zvendësuar persona. Këte e andej me fjalë që flitet në mënyrat të jashtëzakonshme përsa i përket pjesës të pjesës të parregull të procedurës të cilët është sot, atëherë i bje që kjo dosje duhet të ketë shumë probleme. Duhet të ketë shumë probleme. Duhet të ketë shumë probleme dhe për mendimin tim, nëse ka ndikime në një krah apo në një krah tjetër, ajo duhet të parë. Për mendimin tim, ky duhet filloj betejën për pafajësi. Në gjykatë të lartë. Jo, betejë në gjykatë të lartë është tjetër gjë. Por ky duhet ndjeki rrugën e inspektoratit të lartë drejtësisë. Sipas jush, duke parë dosjen, është gjyq politik apo është i bazuar dënimi ndaj Zotit Saljani? Shikom, në kushtet që jemi, unë nuk merrem fare me politikën në këtë pjesë. Jo. Në kushtet që jemi, janë disa fakte prova. Fakte që janë paraqitur dhe vendime. Janë disa prova. Kemi vendimin e shkallës parë. Dosja mendohet është e plot. Si pas organit akuzës, gjykata e ka lënë në vend, apeli e ka lënë në vend, atëherë jemi përballë një vendimi juridik të cilit i ka cilësuar këtë dosje të plot dhe një vendim të bazuar në ligj. Pra, kjo është hapësira. Pjesa tjetër, se si do ta filloj betejën Zoti Saljani, avokatët e tij mbrojtëse dinë shumë mirë betejën juridike të cilën dhe rrugën të cilën duhet ndjekin. Kjo është një dosje e cila mendoj ka vend për të diskutuar, ka vend për të punuar si dosje, ka hapësira që mund të zaurohen edhe mund të bëhen përpjekje për një shfaqsim, por gjithsesi kjo do haj kohë. Në këto momente që jemi dhe me këtë vendim gjykate, Zoti Saljani e ka humbur betejën politike, nuk është më pjesë e politikës, ai sot dje nga dje është i shkarkuar automatikisht sipas kushtetutës si deputet dhe sot është gjendet atje ku gjendet pra ekzekutimi. Pyetje për t'ja informuar pak dhe opinionin publik. Përse u dënua nga një gjykatë penale dhe jo nga GJKK-ja? Shikom, kjo është një pjesë e procedimit të mëparshëm dhe kallëzimi dhe shpifja. Kjo ishin atëherë ishte subjekt dhe ishte nisur atëherë në pjesën e shkallës së parë të prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë të Tiranës. Kështu që kjo dosje vazhdoi në këtë linjë dhe në këtë linjë erdhi. Ka vend për të parë edhe ky element. Jemi përballë një pjesë të moskompetence, pra dhe kjo duhet parë. Mi fjalë, kjo është një element edhe një shkak që mund të kapet si segment të pavleshmërisë, të kërkimit të pavleshmërisë së vendimit të gjykatës, por tashmë Zoti Saljani dëmi u bë. Zotëria sot ka një vendim gjykate, por betejën atij juridike ai nuk e mbaron sot. Betejë atij do të vazhdojë. Do të vazhdojë dhe do të hajë shumë gjatë. Të paktën në gjykatën e lartë minimale 2 vjet, 3 vjet ai do t'i kalojë. Aja atëre është e zauruar dhe pjesa e... Po. Por gabimi tjetër, nuk e di nëse do mund të themë... Kemi ko, po, duat i bëj disa pyetje për të seruar. Përse është dënuar për kallëzim të rrem, ndërkohë që nuk ka bërë njëri kallëzim
të rrënë. Pikërisht pra, kjo ka qenë një proces.